Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Falenderimit akon Allahu Teze ve Celle, atë e falenderojme prej ti ndihme dhe falje kërkojmë. Selavatet i adërgojna Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti, shukëve të ti, dhe këtë muslimanve që ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Kjo është dersi 61 me radhë, që flasmi rreth 40 haditheve të Imam Nevit këtu poshtë. Dhe jemi, alejhim selam, dhe jemi në hadithin e 24-tin me radhë, hadithi që vjen prej Ebi Dherr el-Ghifariut. Dhe këtë e nisëm herën e kaluar, hadith që të ka cilë Imam Muslimi, mi po tash nuk pe lezojnë këtë hadithin për shkak se zgjatet shumë. Mirë po atë që ka në fillim, tha pejgamberi në këtë hadith kutsi që i tham është, tha Allahu Azza wa Jall, inni harramtu adh-dhulma ala nafsi. Unë ja kam bërë haram vetes time zullumin. Unë ja kam bërë haram. Allah Azza wa Jall këtu don të thot, këtu don të thot, unë ja kam ndalu. Unë ja kam ndalu padrejtsin vetes time. Ja kam bërë të ndaluar padrejtsin vetes time. Dhe e përmendëm që padrejtësit janë disa loje, ko shumë loje padrejtësish, dhe kulmi i kërejt padrejtësive është shirku, idhujtaria. Edhe këto, Allahu Azza wa Jall e ka quajtur padrejtësi. Pra me bo shirk, Allahut, shoqërim, Allahut, në ibadet, ose me i dhonë dikujt tiparët të Allahut Azza wa Jall, është quajt zulumi ma i madhi. Sikur që tha Allahu Azza wa Jall, inne shirke le dhulmun adhim. Shirku, idhujtaria, është zulum i madh. Kjo një lloj zulumi. Pastaj ka një zulum tjetër që është zulum padrejtësi që robi i ban vetes së tij. Padrejtësi që i ban vetes së tij. E keni menduar një gjë të tillë që më i bën padrejtësi vetes tonde? Djetarët të në qka është për qëllim për këtë loj zulumi që me i bo pa drejtësive të stonde, ta në është për qëllim nëse ti i then urdrat e Allahut, i ban gjunah Allahut e zëvëgjel, ban mëkate, në këtë rast i ke bërë zulum vetës stonde, kur ti i ban gjunah Allahut e zëvëgjel, i ke bërë zulum vetës stonde. Kjo është zulumi i dytë. E pasaj këtu, një loj zulumi që përmendë në fillim është shirkë që zulum, po që të nëzjerë prej fejës, ndërsa këto të tjera mund t'jenë gjunohë, nuk të nëzjerim prej fejës, mirë po zulum vetë vetës tonde i kebo. Cilin do gjuna që ti e banë, cilin do gjuna që ti e banë, nëse kebo në gjuna të madhë, jashtë në kufrit dhe shirkut, atër i kebo zulum të madhë vetës tonde. Po nëse ke bërë ndo një gjunat të vukel, i ke bërë zulum të vukel vetës tonde. Për shkak se gjunohet ndohen në gjunat mëdhoja. E këtu të mëdhojat ndohen në kufër dhe ju kufër, po heq e këto njëherë se rëndë, vetëm se gjunohet ndohen në gjunat mëdhoja dhe të vukla. E të mëdhojat, si mba shumicës së djetarve, dojnë pendim të veçanë, për më të folë, e gjunohet e vogla, edhe nëse zban pendim të veçant, për ato gjunohet e vogla, Allah të folë nëse ban vepra tjera të mira. Gjunohet më dhoja, si e të i bon, por vesh dë vogla po ban, por qësë po pëndohësh, por kur të vishë, për shumë vjen një parë në gjami, falë të hjetu lë mëzgjid, falë për shumë sunet të abdesit, edhe sunetet të tjera, ose kryn vejprat mirat të tjera, ose jep sadok, ose flet mirë, ose ledza Kur'an, ose ban dhikët që nërën sava dhikëri mëngjesit e mbromjes, ose edhe të tjera i badete, këtu kur ti i ban, edhe nëse s'kërkën folje për gjunohet e vugla, Allahu ti folë. Nësa për të mëdhoja, si mbas shumicës, donë pendim ma të veçantë. Kë, pra një loj zulumi ka zulumi madhë, ka shirkë. Një loj zulumi është me i bon zulum vetës tonde, me i bon padrejtësi vetës tonde. I bjen me i bon gjunohë. Kur ti ban gjunohë, dihe se i ke bon gjuna vetës tonde. Nëse ti se agjere mujnë e Ramazanit, unë e kërkujt gjuna padrejtësi
Kur kujt pa drejtësi i zullom si kam bon, ama i ke bon vetës tonde. Ke hin gjuna, i ke bon vetës tonde. Ose është orë kuha me dhonë zeqotin. Kërkujt si kam bon, unë nuk i baj pa drejtësi kërkujt, ama i ke bon vetës tonde. Kjo një loj zullumi. Dhe zullumi i tiret, është zullumi që bëhet ndaj të tjerve. I pari, shirk, i dyti zullum vetvetes me gjunahë, dhe i treti zullum të tjerve. Zullum të tjerve është, bije fjala, nëse e tani për këtu ka kërcënime, do kërcënime janë dunja, do mbesin vesh në ahiret, do mbesin dunja dhe në ahiret, qështu. Për shambull, e ke një megjë pran të afërmit tanë, do një këshis tanë, edhe tia ke hongër një pjesë të megjës, bije fjala, e në orë tekste për kërcënim për këto. Atër i ke bo zullum ati, por gjunah normal që ki. I ke bo zullum këtë është ashtë edhe për vetën tonë dhe zullum, edhe për këshin ose të tjetën. Ose komën si i ke mshu pa të drejt, e ke rej pa të drejt, i ke bo zullum. Ja ke në gjitë një që ka ajnë nuk e ka, i ke bo zullum ati. Ose ke doli ke qitë dë njerët hatë të rejt me filonin edhe kështu me radhë. Kje dënë ma shumë, se arim pon edhe ishtë për me shkurtu ma shumë. E qka i bjen pro zulum, zulum i bjen vodu u shejin ala gajri me vodu i hi, me dhe gjën në vendin ju të vetë. Kur e vendin një sen në vendin ju të vetë, logaritet zulum. Nëse këtejmi të e para, i kemo shirkë zotit, një diçka që i takën veç zotit, aja po, një ibadet, një adhurim, i takën veç zotit, e ke vuntin vendin ju të vetë, ja ke dhonë t'i kujt tjetër. Thjesht, unë përpiqa me, bon se si me shambull. Pastaj, kur tha në këtë hadith kusi, vë gjailtuhu bejnëkum muharrame, unë e tha fillimisht ta Allah e kam bo zulumin, ja kam ndalu vetës time, e pastaj ja u kam bo të ndaluar edhe juve në mes veti, po qoftë jetë që i ba zulum vetës tonde, qoftë zulum në aspektin e shirkut, qoftë zulum mes rrejtit tanë, familjes tonde, shëqëris tonde, atyre që të rëthojnë, ja kanë bërë të ndaluar, veç e përseriti. Pasta i tha, ja i bedi, kullu kum dal, o robë temi, vazhdojnë hadithi kusi, o robë temi, ju krejt jeni të humbur, krejt jeni të humbur, dhe kjo krejt jeni të humbur, në fakt, ky hadit ma shumë ju ka drejtu arabëve të asojnë kuho kër ka ordë pejgamberi alesirëm. Krejtë, se ata krejtë ishin, nëse akshyri historikun, zdolin ma shumë se një katër veta. Tre veta, katër veta, që kanë qenë në fejnë e Ibrahimit. Në Mekë, kër ka ordë pejgamberi, dolin një tre, katër veta në fejnë e Ibrahimit, për ndryshet të tjetë, kanë qenë të humbur. Edhe prej atyre katërve, njoni prap ka deviju. Ndërsa është bo krishtar, ka qenë fejnë, për tamë e bo krishtar, mështë që ka orë, pejgamberi alejhi, as-salatu as-salam. Jeni kërejt, kullu këm dalë, kërejt jeni të humbur, përveç ati që une ja hopi rrugën për udhëzim. Kërejt jeni të humbur, është për qëllim, ju arapt, kur ju erdi pejgamberi alejhi salam, jeshi këtë humbur. Por tashti, veç ato që unë e uzova, erë pejgamberin, jam pruna pejgamberin e sëmë, e ta një kujtja hopa zemën për me prun pejgamberin, për me besu pejgamberin a.s. Për ndryshe mbet të humbur, se dikuj që ka hopë, Allahu zemërën, e ja pruni pejgamberin e sëmë, por nuk e kishin zemërën e tyre, se Allahu që ka dhe, në ajete Allahu nuk ban zulum, apo? Wala jadhlimu rabbuke ahada, Allahu zulum si ba kërkujt. Qka ke zulum? Me vun një send ju në vendin e vetë. Ebu Gjehli, e erdi kur pejgamberi ja pruni, Ebu Gjehli ishte ato, kur ja pruni, Allahu pejgamberi e thëmë, por nuk e uzaj, dikush me thëmë, po zoti ka bon zulum, jes ka bon zulum, po ta dhe ke Allahu ulëzimin në zemën Ebu Gjehlit, ndoshta kishte muquj, Allah edhe ma smjeti, por pse kështu, përshka kështë zemëra e ti për me ra ulëzimin e zemën e ti, Ebu Gjehli, Ebu Lehebi, edhe plot mushrikin. I edhe pejgamberi a.s. mirë po udhëzimin nuk java. Allahu a.s. Për këta në këtë hadith, kjo fletë për ata. Pse po thejmi që fletë për ata? Për shkak një hadith i tjetë, që kanë silë Bukhari dhe Muslimi, që ta pejgamberi a.s. kullu me uludin, ju le du alel fitra. Gjdo fëmi lindë në natyrshmërinë e ti, për thimi një pjesës e djetarëve. Por, kjo për këtë jetë, kullu me uludin, ju le du alel fitra, gjdo fëmi lindë në islam.
Propolion nga i gëzuar. Për në këtë arsye, të kuptojmë këtë hadith. Dhe të tjerë, kur themi që ka vdek një fëmijë i krishter, një fëmijë i krishter, a kemi të drejtë për shumë me thonë, Allah më shiroft. A kemi drejtë? Kemi drejtë. Si pas shumicës kemi drejtë. Ka vdek fëmijë i krishter, i vëgël, hale s'ka ditë mi dalu senet, për shkak se hadithi që ta përmenda tha, çdo fëmijë lind në fejnë islame. Fetra e kanë përkthy shumica fej islame, një grup djetarës kanë thonë, i gatshëm për ta pranu islamin. Për shkak themi, nëse vdek fëmija krishter i vëgël, jehud i vëgël, i themi që në xhennet, për shkak një hadithi, që e ka sjell imam muslimi, që tha pejgamberi selam, e pa është një njeri të madh në xhennet kur hina, e pa është një njeri të madh dhe rreth tij u sjellshin shumë fëmijë. Kur e pyeta melek që ishin që më shoqëroishin, i thash, e ky dhe këta kush janë? Ky thash Ibrahimi alayhis salam, e këta fëmijë janë fëmijët e mushrikëve që kanë vdekur të vegjël. Edhe pse kjo temë dën i ka një nën mendime. Dën pak sen më atë madh, por punë vesh një. Ndërsa, këtë hadithi tha, pse pi themi që kur tha Allah azze vëgjen në këtë hadith kutsi, krejtini të humbur, pi themi vësharave, përshka që i hadithi që transmetan Bukhari dhe muslimi që i tha, çdo fëmi lindë në natyrshmërinë e ti të pastër, ose lindë musliman, thumë e bëvah, ju hawidani, e ju nësëroni, e ju me gjisani, me një transmitim tjetër, e ju shërrikani, e pastaj prindrit e ti, ose e bojnë krishtian, ose jehud, ose zjarë putist, me një rivajet tjetër të muslimit, ose idhujtar. E vreni, kjo është pra arsyja pse i tham, do të me përkthy, ose do të ta komentujmë, hadithin që u përmend, që ju jeni të humbur krejt, ju ka thonë arabe. Përndryshe, çdo njeri po lind nga i ullëzuar, vetëm se njerëzit pastaj të humbin. Kanë bili dietarët kanë thonë të kjo pjesa e dy që përmenda, kanë thonë që me lind një fmi, ku dën edhe me një shkret tijë dikon me konë, me një gjungëll, vetëm se shejtani e gjenë s'ka prej, s'ka posë dërën ton, edhe shejtoni njëri, s'ka posë dërën ton, a i kështë me konë besimin e pastërt. Mi bo, pse devijojnë, ja e përzin shejtoni e gjenë nga e qiton, leze e qiton, pse e qiton, thuj e qështu, ose shejtoni njëri. E tha, në këtë hadith kutsi, tha, krejtini të humbur, përveç ati që une e ullëzaj, prandaj kërkoni prej meje ullëzimin, që në mësoj pejgamberi alayhissalam, ose Allahu në hadith kutsi, që udhëzimin të kërkojna prej Allahut. Ku njëherë mësë në shkën mendja, me thonë unë i udhëzuar jam, ka njëherë disa edhe e keq kuptujnë. Kur na për shumë jemi duke bisedu, me thonë, Allahu të zëft, komën si preket. Shaki, pëse më thunë kështu? Me ne që unë tash, pëse pojtam Allahu të zëft, jam ka e shoj. Po jo, Allahu të zëft, ajte po unë i udhëzuar jam. Banë vakia, kone namaz mongi, me në që është i ullëzuar. Kur i theme që Allahu të zëft, aj bakje s'ka gjeru kur, me në që është ullëzimi ti në regull krejt. Allahu të zëft, aj bakje se nje as pejgamberin, cili është pejgamberi vetë. Pejgamberi vetë e ka mojtë me veç Muhammed s.a.s. Banë vakje pak me pyt, ka hrjel, ku ka linë, se me bo me pyt ku ka linë, dhe ku ka vdeke, ku është varru, se ku është emni bobës ti, emni gjyshit ti, ta një posë shumë. Të bon tani hënëzë edhe më shumë. Ka nevoj për ullëzim, ka nevoj për shambull, për ullëzim, ajë nuk e din, që kur t'i thush, ka thonë Zotin Koran kështu, ka thonë pejgamberi Resenëm kështu, ati i do këtë kete tjeshtë. Ka nevoj për ullëzim. Pra ndaj kopi t'u një që prejkëm, pëse për më thua lotu zë, ki nevoj, për këta në sëherë, gjithë gjithë namaz, që ti e folë, qka e thunë në fillim namazit kejtë, e hëdë në sëratën, më stëqim, o zëtë, u dhëzëm në rrugën e drejtë. Për të vazhdimisht i thunë Zotit, o zëtë, u dhëzëm në rrugën e drejtë. Këta Allah azze ve xhel tha, i të regojnë njërzimit, që u dhëzimin unë kujtja hopi zemrën. Kanë të shetë që është i khojri, kja hopi zemrën, ja bajt terenin, ja hopi terenin, edhe ajvishme, ja t'i ban shëqirin, t'i gjonë shukt, t'i sjell librat, t'i bjen djetor në shtatë e dera, vetëm se dënë më t'a hopë, se Allah ka po në i khajir, te këti, për ta tha Allah, ju kërejtini t'humbur, përveç ati që une e ullëzaj, prandaj kërkojeni prej meje ullëzimin. Tani tha Allah, ja i badi, kullukum ja'i'un illa me në t'amtuhu, o rëbë të mi, ju kërejtini të uritur,
vetëm përveç ati që une i dha ushqim, kretinit i uritur, përveç ati që une i dha. Kja dënë të të traditi, ju kërejt, po deshën t'ju lo, kërejt s'kini me mujt as me ngron, edhe nëse buka ju si dhe të rejtit, s'kini me mujt me ngron. Pra unë jam aj që ju udhëzaj, unë jam aj që ju pregaditi për me ngron, unë jam aj që ja pregaditi terenin dhe ushqimin, ja sili juve për me ngron. Për ndaj, kërejt jeni të uritur, kërejt kini nevoj për ushqim, përveç ati që une i ushqej, për ndaj kërkëjeni prej me ushqimin, se shtë marë me thonë, o zëtë furnizo me ushqim, o zëtë furnizo me uj, për këta vesh me, kur të furnizo në Allahu me uj, me ushqim, që këna pas përmen dhe adi dhe vesh me falenderu zëtin, që ti unë furnizove, dhe ti Allah azze vëgjel, unë furnizove me ushqim dhe me uj, sa të mirat jepti që këna përmen dhe më lartë. E pas taj ta, përveç ati që unë i dhomë ngronë, e pasaj kërkoni primeje, feste të imuni, atë imu kum, ju kërkoni primeje, e unë ju sili juve ushim. Kjo dhe unë ju sili juve ushim. Mose mendoni ju, që tashtë Allah u pëtët, ju kërkoni primeje ushimin, e unë ju sili ushimin, dhe ushimi ju vjen juve nkese për i qilit. Kështu më se lëgoritni. Por ju kërkone për e Allahut ushqimin. Allahut të përgadit terenin ty për me arrit e ushqimi. Allahut të përgadit. Ta gjoni pun të mirë. Të gjoni njerë që dojnë sadok ty. Ko njerë që nështë të abin zekotin ty. Edhe të përgadit terenin. Të përgadit terenin. Për këta, mos e prit, ta shumë me thonë, o zëtë u zëmë, edhe zëtë i ka thonë, ju kërkoni për e, o zëtë furnizëm ushqim. E ta shumë që zëtë i ka thonë, ju më silni, kërkoni për me ushim, unë e ju sili, do në të që më vjen me kise, kështu ju ka pas ndodhë njëherë, jehudve, në kohën e Musës, ju pat ndodhë, Allahu ja u bike ushimin, fjolla në kise, peta amone, së është në transmitime, vetëm se ja u bike ushimin në pëm, pa u lodhë heq, jehudve, ja u bike zotin në pëm, për zë so familje ishin, kishin me shku me morë, kishin ushimin në pëm, po jehudve si jehudve, gjithin këtë këshi. Ata së përtam që në konë ketë këtë, kam po të simptome. Ndërsa jehudet, thanë, hajtë janismi, se kjo përna vjen ushimin pëm, i ka orësë direkt në pëm. Neve, jo. Ndërsa, ta me që përna vjen i ven pëm, hajtë ta marë për dy ditë. A ju ka pasë thonë, laj, Musa, me anë për një ditë, nesër keni apetë, më zëbani marat, se zëtë këtë përmë temja. Nesër apetë, është këne. Edhe që kam dobe, por i morën në dy ditë ju presh ushqimin. Sa të për dy ditë s'mëshin me hamër, për një ditë ushqimin e dy ditëve, s'mëshin me hamër ju presh ushqimin. E në ta pejkazëm, mës të këshim bukë të zezë, ata i hodët s'kisht me posë prishit e ushqimeve në asë një herë. Ndërsa këtë tha Allah e zëllin, ju kërkoni për i meje ushqen, e une ju ushqej duve, edhe pa të fjohën të mejnë halin, shak minutëve shkëtën e vazhdo në herën e ashme. لوسمي الله من أخواتنا مشرف لوسمي الله من سجن جنات البيغامرة من تقوى الحمد لله رب العالمين